Shumë gra mund t'jenë në kushte shtëpie duke kryer ato që ne të gjithë e dimë dhe njohim si punë e papaguar. Pra, për një arsye apo në një tjetër, ato nuk janë pjesë e tregut formal, le të themi, të punës, por kryen një punë të papaguar, siç jam edhe konsideron punës shtëpiake. Në rast divorci, le të themi, gruaja përfiton mbi pasuritë e bëna, pra çfarë drejtash ka në këto raste gruaja? Kjo pyetje është shumë interesante, për shkak se ne e gjem çdo ditë e hasim dhe pyetemi qoftë edhe nga gratë, po më së shumti. Po, sepse janë në tilla kushte, pra që nuk kanë një punë, nuk sillin të ardhurat në shtëpi dhe ndërkohë ndjejnë veten të përjashtuar, nga pasuria që ato kanë. Ndoshta të bën çudi, por këtë pyetje më së shumti e drejtojmë bashkëshortët, të cilët gjithmonë, pra gjinia maskullore, të cilët gjithmonë nisen përpara gjykatës me idenë që zonjës së tij nuk apo ish bashkëshortes që do shkojnë drejt gjykatës, nuk i takon për shkak se ajo nuk ka punë, nuk ka qenë e punësuar, nuk ka sjell të ardhra në shtëpi. Kjo është një pyetje që nuk mund asëre ta tolerosh, për shkak se të kujdesesh për fëmijët, të mirëmbash familjen, do të thotë rritje ekonomike e përbashkët. Pavarësisht se zonjat nuk kanë punuar apo nuk kanë kontribuar në të ardhura, ato kanë kontribuar në mirëmbajtjen dhe mirëritjen e fëmijëve dhe çdo gjë që nga dita e martesës i përket regjimit pasuror të përbashkët. Pra, pjesa ideale e tyre në çfarëdo lloj pasurie të krijuar nga celebrimi është një e dyta, një e dyta, dhe nuk ka kurfar diference ka punuar ose nuk ka punuar.